Shikosë të ndëruar, assalamu alaikum, rahmetullahi vë berekatuhu. Mirë se pëtakomi dhe sante në misionin rruga e ndryquar me profesor dr. Shefqet Krasinqen. Hur, salamu alaikum dhe mirë se erdhe. Aleikum, salam, rahmetullahi vë berekatuhu. Nëse kemi të rofonat, po e inkadrojmë, salamu alaikum. Aleikum, salam. Por, në në? Mirë se më të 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 për e obzor. Po? E kam mëslimam një. Ka të reguar të dhja se ka thonë që njështë egzistojnë flokë të mamë individualisë të ra. Deshtë atë atyri ku të sashtë e vërtitë. Egzistojnë ku? Egzistojnë flokët të mamë individualisë të ra. Ku për thëtë? Ku, ku a gjështë në ku? Ndukë në ka thonë të erdi o të rizë, të vëzani, ku a të rëshku në që nga i vonë e një. Tama, ta fa, për këpëtë. Ndrejgoj, farim dhejt për telefonatën, atën e mirë, salamu alaikum. Po, ka për qëllim, ka për qëllim. Oshë ka qeni njohur të këshqiptarët një termin që të sakala sharifi. Ka qeni njohur dhe vazhdojnë tjetë një pjesë e shqiptarë. Të kje ka arë të knepi tërqve. Të këtërqve të është shumë njohur. Oshë njohur dhe sa vende arabe. E që është për qëllim, ndo një kimi flokët, e pejgamberit tonë, Muhammed sallallahu aleyhi wa sallam, e për cilur, gjenerat pas gjenerat, e ruajtu në gjam, në gjam, pe gjamit, një loj. Kavanoze, tejko. Që që dhejnë? Tejko, dhe kavanoze. Kavanoze, po kavanoze, falim dhe, po kavanoze, dhe këta, se na kësavar të dhejnë atë tejko. Në te, e futënë, po. E pas taj, ata qesin, ata që e ruajnë natën e kadrit, në fund Ramazanit, zakonisht, dhe ku është donë, shka në shef dhe e puth atë farkime. Ose prekëndur, ose që këqyrë. Këtu e në disa pytje, apo disa në pytje rrëdhë kësajna. E para, ke që bërë, ke ndëruari, vërtëtsia e kësaj qimeje është kime pejgamberit Muhammed sallallahu alaihi wasallam apo mund të jetë fals. E tani mesela e dytë, dispozita e prekjes së saj e kështu me radhë. Sa i përket të qendrit të asaj kime apo të atyre qimeve, se të shumë të janë, ka në Kajre, ka në Damaske, ka në Jordanë, ka në Marokë, ka në Algjere, ka në Turqinë dësa vende, ka në Bosne, ka në Kosovë, në Prizren, ka pasë përshqinë të asdija ka s'ka, ka në Gjakove, ka në Shkope, ka ndoshta mund të kitë dhe Shqipni, edhe vendet tjera në përbot. Aje që ka është një ohë në përmet librave të hadithit, po dhe librave të fikot, edhe të biografisë apo historisë pejgamberit sallallahu aleyhi wa sallam. Kur pejgamberi Zotit e ka bërë haqjin lam të mërës. A e ka bërë vetëm një haqj gjatë jetës vetë prej se është shpalë se pejgamber. E që është haqji lam të mërës. Në vitin e 10 hijri, në fund jetës vetë, zëtën pas haqjit, rrëhta dhe dite dikon, ka vdeka i vekuar aleyhi salatu vë selam. Kërë ka kry, gjatë kryrës i haqjit, kërë thesh për Arafatit në Muzdalife, pas të vjen Mina, i gjunë gurt, thirë kurban, e pas taj i prej flakët. Kërë ka artek prej mja flakëve, e ka thirë një berbert vetin. Se ka pas. Dhe i ka thonë rumi flakt. Njërën gjysmë të flakve krejt, gjysën e flakve krejt, ja ka dhoni sahabir dhe ka thonë shkepja shokve të mi. Shpërndoja njerëzve. Dhe hadith është e vërtet. Në gjarë është e vërtet. Dhe njerëzit, dhe e ka majtë fjallin, dhe ka shpërnda,
Pastaj është shumë logjike që njerëzit e ruajnë kush ka mujtë në barra të qime, atë kime të lukët, e ruajnë me fanatizmë të madhë. Sa që është transmituar, se Khalid ibn al-Walidi, komandanti i pathyshëm, ushtarak në kohën e Bubekrit dhe të Omerit, në shalë, të kam fëllë shalë, në shalën e vetë, e ka majtë një kime, për bereqet. Shalën e vetë e ka majtë një kime. Tani, ato kime, kanë mujtë më shpërnda, ku janë shpërnda sahabët, në Sham, në Irak, në Persi, janë shpërnda, në për Afrikë, janë shpërnda sahabët. E sahabët i kanë lanë, i kanë përcjellë të ata që kanë orë pas tyne. E ata i kanë përcjellë të ata që kanë orë pas tyne. Edhe për përseri, sigurisht se është rrëpë me një fanatizm, sepse edhe të janë këshëm bërë një gjatë të tjilë, këshëm rrëpë me një fanatizm ekstrem. Dhe është përcjellë, dherë se kanë orë gjeneratat e vënshme, përëndërija smane, kështë të marat dherë se dhe kësaj dite. Tani, a ka mundësi filan kimja, se ka lëshërifi që është në Shkope, në Kosovë, Damaskë, këta dione, jenë po ato, apo kanë manipulu njerëzit gjatë rrugës, gjatë periodës historike, një nuk i di. Një nuk i di. Por, a ka mundësi në qenë kimja pejgamberit? Ka mundësi njëra për tyne. Andaj, unë mendoj, njerëzit nëse dikun që faqet, për shumë për zera më duke të vazhdo në tjetë, më duke të në Gjakovë, për shtin ka qenë më duke të skatosh. Spa kë nëse kam pa, pe që më hyni më, nëse kam pa. A është, aja nuk është, një nuk e di, për nëse të faqet diku, dhe njerëzit qkojnë, mësë ndale njerëzit, mësë bërtit njerëzve. Mësë ndale, në ashtë është në kimja aja. E tina, alehi salatu selam. Dhe nuk ka dërtë nërse nëse shkojnë nëse e pofin. Sepse, po të ishte pejgamberi gjallë dhe kimit e tina e pofin, që ka të keqe? Shka që të keqe? Andaj mëse randa njerëzit. Po më nëshme thamë, mësë bani shumë tërë me shku, sepse nuk djetë e sigurt, a është asash. Por nuk bërë me shahë. Në bënë fërkesë, sepse mund tjeta e kimja tina. Allahu alem. E që më tutje të ndërruar shikuës, inkuadrojmë telefonatën tjetër. Salamu alaikum. Alaikum salam. Por, noni me pytjen. Me pytje? Po? Alo. Po, po ju dëgjojmë, vazhdoni me pytjen. Me pytje për jashtë që ju lutëm, dhe ma gjëllësish për aspekuës të ka problem për jasinit, a banë për dhejtët, a edhe për gjallë, me e ndu. Po? Dhe, të spedeve të hatë dikur që banë me ndu pas namazit ose pas fardit. Banë me ndu, po? Po. Regull. I përshëndesim, salamu alaikum. Salamu alaikum, salamu. Jasin për të vdekur. Jasin edhe këtë kran është për gjallë, më ka për vdekur. Fatë këtë sështë, shqiptarët e tonë, me dekada, për së më thonë qindra vite, për me dekada, s'dina me herë që a ba. Për pas një grupi shumë të vogël, pjesa tjetër, krejtë që kanë marrë me Koran, janë marrë për vdekur. A maknën e hatme për vdekun, së maknën e hatme për vdekun, gjema dekant me lezën e hatme për vdekun, filani njëva që për lezëke për hatme për vdekun, që ka mërë e shkepunë, Allah. Thua se Korani ka zbrit për të vdekun. Korani nuk ka zbrit për të vdekun. Korani ka zbrit për të gjallë. Dere vdekje. Vesh dhe vdekje. Ska ma sene i Koran. Koran e dhe që të përfëndon. Koran është derë së të ashtim njëri në varë. Dhe i vdekje. Për vdekun Korani, vdekun Jasini, hatme, Jasin, hatme.
O Allah, për gjallë, për veti, lexo Kur'anin. Lexo e Kur'anin për veten tënde. Sepse çdo shkruajnë Kur'an që lexon i ke nga 3 sevap, nga 10 sevape. Çdo shkruajnë. A dhe sa bojnë ka 10 sevap. Ki nevoj. E pasta ku të lexosh Jasinin, e lexon Kur'anin krejt, i të qënë duhet dhe lutë Allahon. Për të gjallën dhe për të vdekun. Kjo është ne mira. Kjo është ne mira. Kështu kanë dhe pruve sahabë, si kërse Amr ibn Asi. Radi Allahu anhu, ku është transmituar se Amr ibn Asi, kër e bënd të hatmen, e bënd të shdo 3 dit, për afërsesh, në zakë shumicin e kohës, i mlirë të antarë të familjes, dhe i thashtu në pëllutna i bënja min. Unë pëllutna i bënja min. Dhe e lutë Allahun. Për të gjallë, për të vdekure, për vete, për vladë, për familje, për rane lutim të madhën Allah, ati kofshin falë, e lutë të Zotin. Dhe thashtu ju thëni amin, amin, sepse doja pranohet kur të bëhet hatmja. Pra këtu me prodhe në Koranën me lezu për Allahun, në fund me bo dua, e me lutë Allahun për të vdekur, po edhe për të gjallë. Kjo është me mira. Kemi të lofënuat regjia? Po, atëherë po inkuadrojmë, ala. Selam aleikum. Aleikum selam. Kam një pyrë. Po? E kam, është një qarë, aty, të atri, e kam një Nuk po të gjohat regjia nëse ka mundësim. Në një pyetjen në studio, në regji, pastaj në dërgoni kërnina, nëse e kuptoni dhe jo. Ky vllau pyetje edhe për të sfidohen apo ajete kursin. Ka kam thënë që duhet të lexu fatikisht ke motra për pas farzit. Po nuk ka dert. Po pas farzit, pas namazit nuk ka dert. Në hadith ka ardhaj që lexon të sfidohen ajetul kursi ba'da salamas namazit dhe vdes atë ditë. Nuk e pengon me hinë në gjenet dhe vdekja. Nuk e pengon me hinë në gjenet dhe vdekja. E që është për qëllë me sërdes që adika me hinë gjenet. Që lezën fatih, të spidohen mas dhe namazi. Mas dhe namazi, mas farzit, mas sunetit, mas dhe namazi. Nuk është aje funë fort probleme. Rëndësi është sënet me lezu të spidohen, sënet me ngrejt të spi, me bu që ne thi me bu dhekrin. Mas farzi, bërë dhe mas sunetit. Atë në shkua për një pauzë dhe pastaj për të vazhduar me tutje. Vazhdojmë me tutje të ndëruar shikues me pjesën e dytë e emisionit Rruga e Ndryquar me profesor doktor Shevçet Krasniqi dhe me tutje linja telefonike është të hapur për të gjithë ju që dëshironi të jeni pjesë e këtij emisioni dhe kemi telefonatin, kuadrojmë, selamu alejkum, përshëndetje. Aleikum selam. Është tani apo hoqë të pyetje? Por, nëni? Më ka fikë në kry fjala lehavleve kuvete illa billa. Gjdo minut automatikisht vetë goja, përton. A ka mundësi më zgjeru që ka do me thonë kjo pikat më shkurta? Qartë është pytja, falemderit, i përshëndesim. Falemderit. Të ka pik në kry, po të ka pik shumë mirë në kry, edhe heqme se larga. Vështë, thuje ma mirë se nuk e the, të plot e the të mangët. Nga mu e mbajnë mend ose shënaje, e mëse ka bë. La hawle, wa la quwwete, illa billah. La hawle, wa la quwwete, illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Nuk ka vështërsi në këtë dynja që ballafaqohesh me te, e që e shton, e shumëfishon, e shpeshton këtë lutje, këtë dua, e që Allahu nuk ka me ta lëtu. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë se këtu fjalë janë thesarë
thesar, kënës, thesar. Dhe në komend të ajetit koranorë, surat el-kefë, el-baqijatu, salihatu, dhe punë të mirë cilat mbesin, është la haula wa la quwata illa billah. Ai i cili e shpeshton këtë thonje, këtë hadith, çdo ditë në sabah ka 10 herë minimumi, me emrin e Allahut, çdo vështërsi gjatë ditës i lehtësohet. Ai i cili e thot këtë lutje, këtë dua, para se me fillon do një pune, në të cilën ja ka frigen, apo është e vështirë, apo ka nevojë për ndihmën e Zotit, e në faktin sa në gjithmonë ka nevojë për ndihmën e Zotit. E thot këtë dua, la haula wa la quwata illa billah. Ai i cili e shevet vetën e vetë, se po sfidohet, po mundet, e thëtë këtë doa la haule o la kuhët e ila billah. Aja i cili, apo ati të cili të bëhet zullëm dhe pa drejtësi, dhe së në mbron vetën, dhe s'ka që ka bënë, e thëtë këtë doa la haule o la kuhët e ila billah. Gjdo dit, gjdo hal, gjdo dert, gjdo vështërsi, në punë, provim, të lashe me gru, të lashe me thmi, të lashe me këshi, të lashe me shtetë. Qëka do? Qëka do? Sepse kuptimi i sajna është madhështor. Kuptimi i sajna është madhështor. Kjo fjali, për thëmë njëherë pika qëkur të kuptimin e saj bukfal, nëse mund të quaj bukfal, la haule wa la kuvete illa billah, nuk kam forcë, fuqi, hapsir, mundësi, pas me ndihme me mundësinë Allahut. Pra, që kjo punë që për i drejtohën, apo për më sfidon mu, apo më ka dalë për parë, apo s'pa kumë qare, apo jam sy, apo bëlla faqu me te, s'mojnë të anëskajt. Veç me ndihmen, vullnetin, rahmetin e Allahut. E që në kupton, e shpreh paftësin tënde, faktë dhe që ashtu është, ti paftëje, dhe që ka të farë aftësi e kiti. Për ti si njëri nuk e aftësi, a më bashkë për kur gjumë. Ti nuk e aftësi, tak, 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 ka pakë në sytë me mshelë. S'ke aftësi, pa ndihme në Zotit. Ti nuk e aftësi, gjuhën me levis pa ndihme në Zotit. Po asë gjithë së bënd të pandimin e Zotit, që në punë të vogla, që instiktivisht të bëhen. E lërë me punë të mëdha që dohet mund, ka sfida, ka barriera, ka vështërsi, ndoshta. Qështë bënd të? Pra e jelen Allah, pra e shprej pa aftësin të ndë. E jelen dorë ati që është më i forti, e pranën, e dëshmën, të të wakkel, i mështetësh, Allahut, kërkën ndim për tina, istigathë, kërkën ndim për Allahot. Që thejmë ne në Fatiha, Iyyaka na'budu wa Iyyaka nasta'in. El istianë me kërkën ndim. Kjo është me kërkën ndim. Kjo është me besu Zotin hak. Kjo është me përshkru Allahun, saj është i përkryer. A është i plëtfëqeshëm. A është i mëshërshëm. A është i but. A është i fort. A është i pamposhtur. Në këto afrohet robit e Zotit shumë. Për atë, lume e lume i cilje ka këtë shprehi për çdo ditë. Për përsëris, nuk ka dyrë që nuk qelet me këtë fjali, me këtë lutë, me këtë doa, la haula wa la quwata illa billah. Është thesari madhë në këtë dynja dhe në herë këtë dalën parat madhë të Allah. La haula wa la quwata illa billah. Jetë si me tutje nëse kemi telefonat, po e nëkadrojmë. Salamu alaikum. Wa alaikum, salam.
Por, në në. Dashta mi apo një pytje hoqës dashtën shëqet krasniqit. Por, në në. E këmë nusën dhe mon jashta venit, dhe mon zvitër është. Edhe ati është një farë organizate që mësojnë rëzfis dhe mon sërë për kështë shkollës me hlebit henefit. A është dhe mon shkollë që mësojt feja njërën më të mirë të mëshme, për dire sa eksistojnë 4 shkolla. Në në Kosovë këto, unë për vete i hotë i foli 5 kohë namaz, po është amur skumësu për me dhebin henefit, ose me likit, ose shetja i, ose që po dirëne. I në ashtu të na foli namazin, këna ndëgju ligjerata, po dhe më honë skumë dëgju asë njerë për me dhebin henefit. Aja dhe më honë atë organizatën atje, mësojnë si pas me dhebit henefit, e mësojnë një urinë themelëtore, i mësojnë dhe fare senë është fesis lame. A është dhe honë, a janë qëto dhe honë reglat bazë fesis lame, apo janë, apo një para aspekti pa keqë kuptime, po folë, janë filozofina fesis lame, së nuk jem dioni. E të këtë është këtë krasni që është në dioni për këtë punë. Qa është pytja do të mërë një përgjigjën pas pak, i falim diri që bëtë pjesë e këtë emisioni, natën e mirë. Allah të rojë ty e familjen të ndë, motra është në hakë, është në rogë të zotët, në rogë drejtë, më se latë për atë mu se diskuta. Me dhebe Hanefi dhe katër me dhebet në përgjësia nure dhe dritë, të gjitha të të shpijen në tarikë më stëkim, sepse janë tarikë më stëkim, të shpijen të kësënetit, të kdera, të praktike pejgamberit Muhammed sallallahu aleyhi wa sallam. Këtu nuk ka asë një dilemë. Askush këtë dynja prej helisënetit nuk ka diskutuar se katër me dhebet janë haqë. Askush nuk ka vë me dyshje, vërtëtsin, cilë dhe pëjtyne me dhebet. E pas taj cilë më mirë se tjetëri, këtu ka mahabet. Naturisht se cila shkollë juridike pra të ndonë se vete ka ma mirë. Në fakt, të nënë të mira dhe herë ka njona pak ma mirë se sa tjetëra, por në hakjen të tanat me emrin Allahu të zogjel, andaj dhe të vazhdojmë grejot e letë mësën, elhamdulillah, zotja dhe është marën, ka që. Salamu alaikum për telefonatën e radhës. Mirëmbrëma. Ishta me abdhën të që hodhë. Por, nëni. Ishta me të që unë mujë të një lëkullë, që të një të një të një dhe po në qatë dhe nga të një ditë, omë në qatë e për të atë dhe nuk kërë dhe gjatë me jërë. Regjia. Regullë, du të mërë regjia, ndi? Edhe ndi. Kalim tek një pytje tjetër, ku thëtë, a ka bidat të mirë? Po. Ka bidat të mirë, amo bidat quhet nga ana gjyhësore. Nga ana gjyhësore. Për shembull? Sepse bidat i bie erësi. Po. Po kur themi ne për një punë se është bidat, kemi për qëllim aspektin fetar terminologjik. Për shembull, është bidat, më shkon njëri të vorë të më lutë vorë, më sjellë kollaborë. Po është bidat. Pra është një rësi cila nuk ka qenë në kohën e pejgamberit alayhi salatu wassalam. Dhe pejgamberi ka thonë, iyyakum wa muhdathatul umur, feina kullu muhdathatin bid'a. Rujuni rësive në fe. Rujuni. Shmangu, pra mësë në sanë të reja në fe. Sepse çdo rësi është bid'a. Është bid'at. Dhe shumë hadithet tjera, me në hdethet e emrën e hadha, ma lejse minë fëhua rëd, dhe hadithet tjera, i cili siel gjera treja në këtë fejtë asë është për neve, është papranuar të Zotë. Dhe argumente tjera të këti loj. Dërsa në aspektin gjuhësor, bërë në thonë bidat, për shambëll, Omeri radiallahu anhu, kërëcjen kalife, është njohur, hadithë është Bukhari, është njohur edhe në komentet haditheve edhe në librat fekut, kur flitet për Taravit, të kapitulli Taravive. I pari cili
i ka falë travit me imam, është Omeri, radiallahu anhu. Pejgamberi ka falë, sallallahu alaihi wasallam, 2-3 ditë, pas ta i kalan, që është njari një, hëtë sepse tu që mas për bëhet vajgjim. Ndaj ka falë gjinja, njerëzë që ka përderë, ka 2-3, ka 2-3, kështu kanë me provë dhe në kohën e Ebu Bekrit, deri në kohën e Omerit, radiallahu anhu. Omeri, kur ishe një herë në gjami, në Ramazan, njerëzit të shka për dirdhur, një falit vetë, qëtë një vetë, qëtë një bëtë dë bashkë, qëtë një bëtë tre bashkë, falit qëtë katër bashkë, nuk i pëlqenë. Thotë, ma mirë ka qenë, sigur se të i bashkaj njerëzit dhe një imam. Eftën, Ubej ibn Ka'bin, Ubej ibn Ka'bin, radiallahu anhu, ka qenë dhe zuhë si një uhur i Koranit, pimat një uhur i Koranit, dhe ka thonë, Ubej, ti ki me dal imam. Një falë njerëzit të rafit. Dhe njerëzit edhe ka dal imam. Ja u ka falë të rabi, ditën e parë, ditën e dytë. Ma zë tre ditë, Omeri, hënë në gjami dhe i shef të falë me gjemat, bashkë krejt. Gëzohet, dhe thëtë këtë fjallë, një e me lbida të hadhihi, sa bidat i mirë është kë. Sa bidat i mirë është kë. Pra, kjerisi që bom ne, nga ana gjësorë ka për qëllimaj. Gjithmonë kanë thonë në lemat, ka Allah gjësorë pa për qëllim, është sen i mirë. Dësa të tjerë, kur kanë folë për bidatin e mirë që për thotë që ka bidat mirë, kanë thonë. Nuk themi se ka bidatet mira, për themi e futëm në diçka që quhet masleha, morsele, interes i përgjithë shumë i muslimanëve. Si për shambull, Osmani radiallahu anhu, në kohën e tina, e ka shtu një ezan të gjumas. Ne se dhe thirëm dhe ezana, thirëm ezanë të gjumas, që me falim sënit. Mas të falim sënitin, hipi mami në hëdbe. Kër hipi në hëdbe, e thirëm më ezin edhe një ezan. Që kjo ezani dy që të tash, ku në pejgamberit ka qenë vetëm që kjo? Ska pas tjetër, ka në që kjo zemë. Edhe në kohën e Bubekrit, edhe në kohën e Omerit, ka qenë kjo zemë. Në kohën e Osmanit, Osmanit ka shtu edhe zanën e parë. Natyrisht, përgjigja është e thjesht, pas përdu marrë kohë për atë punë, pse ka bërë Osmanit atë tohën, e sa ka qenë justifikuar, ka shumë arsye aty për Osmanit, radiallahu anhu. Fundja Osmani është khalife, Rashidin është. Për nësëllë pejgamberi ka lavdru, ka tha merre për ty në fin. Pastaj Osmani kërë ka bërë një gjatë të tjilë, ka bërë në prani të Aliut, në prani të sahabë dhe labë mesud, të ajshës, gjithatë në sahabëve, askush se ka kundrështu. Dhe me thonë është... Të krejtë më dhej në kanë ata. Krejtë në kanë të më dhej. Dhe me thonë është konsenzus. Kanë pajtu se është njësajnë e mirë dhe kanë qojtë interesi për gjithëshëm muslimanëve. Dhe vetëme që kanë konsideru këtë punë të jëtë mirë, janë Khawarijt, të cilët edhe kanë mytë Osmanit. Kërë kanë rrethëku shpinë Osmanit, dhe në fund edhe kanë rrezikutu e kanë mytë, ja kanë nëmëru disa në thojza, disa shkelje. Ty për qëjnë të ashtë shkelit ligjet. Kështë që ti ke bërë disa shkelit shëriatit, e që se ka bërë asë një heqë Osmanit, asë një heqë bashkë asë një. Ndërë to, kanë thonë ti, e kështu një zanë, që ata përbohen ma takva se sa Osmani, ata Khawarijt përbohen ma devetëshëm se sa Osmani, Aliu, Aisha, të krejtë sahabë që në të. E kështu kanë thonë një zanë, e s'ka qekë këtë pejgamberi, sallallahu aleyhi ve sellem. Disa e kanë qëjtë e kanë thonë për që kë bidat i mirë. Por të tjerë kanë thonë, jo, nuk është kë bidat, sepse nuk thuhet bidat për sahabëve. Beqen tipi katër khalifeve. Asë njëherë, se kemi një kalablak, qështë cilat i ka thane Ebu Bekri, apo Omeri radiallahu anhu, gjatë jetës tina dhe kanë pajtu tonë sahabët. Po sa meselit e kena na që Omeri ka fillu ceka të ravive, ceka dhe shumë tjera, të cilat Omeri ka bo radiallahu anhu, bashkë me shokë, apo bashkë me shokë të vetë, të dhe nëjë njerëzë. A ka dykoj që me hapë do një format i pejgamberit që shkave pru kështu? A ka dikush, që e mërmën e këtë meselë, dhe këtë qëhet konsenzus pas tajtë. Konsenzusi,
edhe gjma që vëtë në terminologjinë fetare, është bazë për bazave të fesë islame. Atëherë, pytja e asaj motre që nuk u dëgjua mirë, ishte, kam problem me lëkurën dhe përdojë disa masta për lëkurë, a përngon në kjo gjë abdestin. Rani është, mos me pëngu, sepse këtu indyrna, që unë indyrna, po, indyrnat i pëndë lëkura. E në indyrna që di ftyrën gratë, dorët, këtë rast, motra shakës mundje, këtu i fithë lëkura. I fithë lëkura. Dhe mbetet në gjyra, por gjurë kanë të përtu mrena. Për shumë në gjyra ku që më të mbetet të gratë, por se substancë e ka thithi lëkura. Dhe tani lëkura, lëkura nuk e pengën qaj substancë, nuk e pengën ujin. Dhe më në rrëvdes me tu. Këtu është mirë, botat cëllë kanë nevojë, si këtë rrasë për shëndetit, me prit pak, përdorë të farin dyre për ftyrë, prit pak, një gjysë ora, një ora, dërësa të thithë trupi, atë lëkurë se nuk e thithë për 5 minuta, prit pak, dhe din gotë atë këtë punë. Për ndryshë e banë, po. Vazhdojmë me tukje, kemi telefonat të regjia, po? Salam aleikum. Aleikum, salam. Nërëse në fëmite rojë, në gjithë. Po, urnoni. Kom pas një nga tres me bashkurë të bitime, po të të një rapor të e paket, po ja, këtë rapor i ta këtu, veç shoqe me qikën e rema me vete. Qyrë të rapor? Ke pas nga tres me grua, duja ka marrë qikën e po? Në ku është ku? Ka shkut, vetë me të ka vëzdu në strejmore. U dha mari koft. Falemderit për telefonatën, i përshëndesim, selam aleikum. U dha mari koft. Dhe që kanë, në gjithë ma mirë, dhe që kanë, qamë e po. Po jam rëmenë që i gjojë ma mirë, dhe që kanë. Që hele për e bo një ave dy tani, bi bishmanë. Që që? Mja nisë, burrat, tani gratë, me marë vendime, kasht më dha, që është me dalë për shpijis, më nda, me shkum polici, me qinë gjyka, këta dihune, këtë vendime janë, të më dha për nga pasojët për flasë, për nga pasojët janë të më dha. Asë një qëfë bashkërëtorë thuaj se bashkë si shmejtë, këtë ishën ta. I ma dhe vogër ishën ta. Por jetë është të jetë. Gjema një qëfë bashkërëtorë në dynjotë, që nuk kam pas asë njëherë njëtë ndë një zëngë, ndë një mëspajtë. Gjeje. Kështë të tha dje që më të rranë. Pa qifti mëj bekuar këtë dënja ka qenë fa pejgamberi dhe... Po, Hatixha, po të fjallën të Aisha. Se me Hatixha së besej që përish asë një vetë. Me ta nuk e besej që përish. Me Aishën po. Me Aishën po. Me Hatixha nuk e besej që përish asë një herë. Ja se besej asë një me Hatixha. Në radiallahu. Me Aishën po. Me Aishën po. Fatimia dhe Aliju, radiallahu anë. Ku ka qëftë, tash për njëzve tje, që aje konë pejgamber. Ku ka për njëzve tje është qëftë sikur se Fatimia dhe Aliju. Pegameri Alehi Salatu e Salam njëherë shkën të bijave, të ka pas shpi nafer të qikave, e ku e ki burë një bi. Dhe të baba në e kua, o shku në gjami. Gjami një nga të, ku më shkuaj. E që i bi me fjellur që dole hup, e shku në gjami. E shkën pegameri Alehi Salatu e Salam. E pegameri ka rritë ali. E fëtja e bëllë Hasan ka pasë lagabën. Baba Hasanit. Hasan e sjeni djemtina, e djallë ma Hasan, ja bal Hasan. Që është ka të shpija? Që është ka të shpija? E për gdhejlë, e këshillan, që është ali është ka të shpija?
Pra Aliu, pat mës pajtim me, Fatimen e cila, me hadith vërtet, është Sejidetu Ehlil Gjenne. Sejidetu Nisa Ehlil Gjenne. Sejidetu Nisa Ehlil Gjenne. O e zotnia, zoja e grave të gjenetit. Zoja e grave të gjenetit. Hasan e Hiseini, Sejida Shababi Ehlil Gjenne. Hasan e Hiseini janë zotrit e rinisi gjenetit. Privilegje madhe. E madhe ku ma madhe ku? Fatimia, ku ka gru në dynjadë se Fatimia se Aisha? Por dua t'ja preshen burrave të vetë. Aisha t'ja prishi, kjo Fatimia prishi Aliut. Pa të nëzan ka me zvetë. Tashme që më da. Fënonat tonë, rahmet shpirë të pasë, ato që në kanë dikë. Ato që janë gjallë, Zotë i rujtë. Pse gjithmonë me halve i kanë pritë babat tëna? E me lëkume me shqeqera? Për nona të nuk e dajten. Je nuk e dajten. As dyshe të nuk e dajten. Por, sigurisht që në mërzit, na nuk e mojnë në men, sigurisht që në mërzit, sigurisht nështë ta kanë kajtë. Nështë ta kanë pasë kujna mja shprej veç. Nështë asë kam posë kune e shprejur, hiq, asë të nona, asë të burri. Mi ka të zothmive e që mërzit. Por kanë duru, kanë përbalu, dhe pashën zotin ma miru ka ra. Se për ndryshe, tanë ishëm kohë, na ishëm rritë pa nonë pa babë. Në përstrehimurë. E sot të zojat, të zëmë, të të respekt, pa dosh me thumë bukër ka natyrisht, pa dosh me dhe personifiku asë një rasë, sepse mund të ketë arsyen, putra. Ta nuk e dim që në hame... Do të gjuhë falen tjetër. Po, po, sigurisht, nuk jim të gjyku. E nuk bëmë gjyku pe pas dy palët anash, pranë. Por një përgjithsi nuk është sani mirë, nuk është një dukurije mirë. Këtë Evropa e ka nëzit, e ka ushqyje, por shumë i ka kushtu dhe shumë është duke i kushtuar dhe shumë ka me i kushtu. Sepse shumica absolute qifta bashkëshortë në Evropë dohen, sepse shumica absolute fëmijëve rriten pa prind, e ju mungon këshilla e prindërve, e humbë harmonia familjare, shkatërrohet familja, humbë e ngrohtësia mes familjes, dhe ai më qka materialist i paqët edhe kaqë. Po nuk e jetë është materializë. Jetë është edhe në shpirtërore, psiqik, emocionalet e tjerë. Da përse kjo lau kështë e problemit e vajzën, e hamon e vajzën. Po në nuk e në dëgjuam, që është ta mirë natërë, të kuptuva që tha ka shku në strehimuar, ma shumë nuk e në dëgjuam. Po, ta shku tha këm probleme, vajzën. Kjo halën e ka që gruja ka marë qikën, vajzën. A më thamë, në fjellu është me grua, tha. Po dhe? Këta është... Po dhe, heqa. Kjo është e hëtë, natërshë me do të grepi shpisë, nuk diskutohet. Por të me zërë, sënë është me nalë. Dhe fundja vajza është me nalë të vetë, po. Ani nuk ka vetën. Ma ona ka përgjithsi me rujtë vajzë dhe na nuk e. Do të keqen vajzës. Shalë Allah të arun atë vajzë, të arun familjen. Si e vetëm e vlau. Nuk e vetër, po. Atëherë inkuadrojmë telefonatën e fundit edhe pse jemi në kohët, pra kemi energjia? Alo, mirëmbrëma. Selam aleikum, po. Selam aleikum. E përshëndes Fulgjën shumë. Jam qajo që e bona pyqen për lëkur, po nuk ta spjegutin mirë që shqyë të ashone. E përshqytata një tira apet. Por, në? Une vuj për i psoriozës. E kam krejt trupin, edhe e kam trup në përvena intime, më rrjet gjak në qofë se nuk zhyhna me krejma. Po, unë e foli 5 vakte namaz. Edhe krejt më thujnë që ti palyesh me krejma nuk pranohet namazi, leje namazin. A, une, a më pranohet që me marrë abdes normal edhe mu falë. 3 dit e kum la, nuk e kum falë sa dohin. Mu ka shti anër një plak, që u falu, që u falu. Këta më thojnë më të falë se
ti nuk zinjet namazin non stop e lynë, non stop me krejma. Une nuk jam kundra pse Zoti ma ka sukis mujnë, se kosë njërë në matrona. Dregullë është pyetja, do të merë një përgjigjën inshallah pas pak, faleminderit sepse jemi në minutat e fundit. Mirë që asharë, Allah e trujt, shumë mirë bone që kujtë që prapë. Thuja ty në rëni para kjeve tu, ka tha Hoxha. Atyne që të kanë thonë të mësëfarë, të kanë thonë Hoxha në selamja, ka që rëni para kjeve t'ju. Rëni kjetë juve, bollën e qaqë. Se cili të rëni kjetë vetë. Se cili kjetë vetë. Kam për qëllëm fushën e vetë. Për punë të namazit, onë e vetëna. Nuk vetët as burri, e as konati, e as vjerria, e as mija. Vetët Hoxha, on apo ndo një kolegi jemi. Sepse Allah ka thënë feselu hele dhikri, in këntum, lehta alemoni. Pyt në ta që din, për diçka që nuk dini jo. On për arkitekturë, inxinjeri, nuk mund ta pyes Hoxhën. Po për mjekësi, nuk mund ta pyes inxinjerin. Po për punën e gazetarisë, media, nuk mund ta pyeson e një bujkë. Dhe për dhe Hoxha nuk ta pyeti për bujqësi, për shke bujkën e pyeti për bujqësi. Dhe kështu më radhë. Për fund të fesë tonë përzijën shqiptarët, këjtë ulemajën këta. Kush... Ku e dinaj e prënë si prënë të namazi? Ku e dinaj? E japë vetit drejt një riu, me marë gjënatë e tjetërit, i hap të drejt me gjyku, si për shambull, gjeshëm e këte, dalin plet, 30 plet që. Edhe thojnë, nuk po falë në anë, këmë la namazin, që këla namazin të ke ba, jo së përmë po falë, së më bë pashtë, o, burë, falë, për nuk më bë pashtë, falë, marë namazin, jo, jo, a i di unë, namazin nuk prënë për pasër ti, po ti ka për mësh me rajt, kanë, mu, i së mënësh, zotën, edhe ma heqë, për dhe vetës në rajt, po ti për një bët demel, ti e bët demel, po me ndonë që kjo është arsyje, me la namazin, se për përten më falë, pëse i ma në ki që kaqë. Ose për më dhamë në gojtë muë, po dhamë në gojtë, ha? Vështive dhe më kanë gojtë. E sa njerit këtë dynja i dhamë në gojtë. Edhe fale njerëzit. Po sa njerëzit s'kanë kam heqen në këlisë, që ullën në këlisë, në karikë. E sa njerëzit që në shtritë, paralizuna, së ullën s'mujnë me nejtë. A këtë milan namazën, pa ta falen. Po të s'falesh. Se ti ki problem këtu në zemër, s'ki problem në gojtë. Në gojtë e problemi vogël. Po në zemër ki problem, edhe në tru. Nuk bënë kështu. E më rënqaf vetën dhe më rënqaf tjertë. Nuk bënë. Namazin e muëtërët me lanë, në stakëfër, nuk gudzën me lanë. Namazin nuk gudzën me lanë. Bëj ka zatë të tri ditë që i ke lanë, namazët, e lehamdulla që i këthia pet i falë, i jetu i falë, më zga bëm i lanë, namazët dhe rëtë desë. Së mujnë e ka qua Allahu, për dhe namazën ka urdhuru Allahu. E Allahu ka thonë, fëtë të kullahë më stëtaqëtum. Keni frikë Allahun, në bajen e dinin, sa të mundë dhe një. Ti mund është më falë, dëhet më falë, dëhet më falë mëslimani. Sen nuk të pengën në typë se e lyne me ndyrëna, në falë namazën, a më bashkë sa në së pëngënë. Që thash pak më herët, vështë le pak një kohë. Ta është së përdi sa më të thanë lita për pak lëkura, që me mujtë më këndarë shabdes, për me ujtë me prej lëkurën, ndyra në thithë lëkura. Ka e që? Më ndërë që ofshi. Shëko së ndëruar dhe në takimin tonë të radhës, që përshëndesim me selamu alaikum.